Së fundmi tani më ka dalë edhe një informacion se dyshohet për një vajzë të zhdukur në Suedi, sekret të cilin mund ta ketë bartur me vete tani Liridora, dhe referu këti informacioni, si dhe informacioneve të tjera të cilat janë publikuar në Suedi, ku shihet se në emur Sela i kishte fakt me borgj edhe në bankat suedeze, pa ashtu kanë pas informacione se i njëti ka morë borgj edhe njerëzve të ndryshëm. Po do të ndalemi, do të ndalemi edhe tek situata financiare, po zhdukja e vajzës në Suedi bëhet fjalë për një shtetasë shqiptare, suedeze, dhe çfarë lidhje kishte çifti Adema i Murseli me këtë vajzë? Në fakt ajo që di deri më tani bëhet fjalë për një shtetasë shqiptare dhe suedeze, e cila mund të ishte, do thot, në një komunikim me Liridonën, dhe një tako më parë është zhdukur dhe autoritetet suedeze deri më tani të njëjtën nuk e kanë gjetur. Ndoshta Liridona mund të dinte eventualisht më shumë se kush ishte shoqja e saj dhe se kush ishte kontakti i saj i fundit, apo kush janë personat të cilët mund të kenë dorë në zhdukjen e saj. Thëm kjo, hidhen dyshime edhe për Naim Murselin, mund tjeti implikuar në këtë ngjarje? Sigurisht që fakti që Naim Murseli është i përfshirë në vrasën të ndjerës Liridonës, të lemën në kuptu që Naimi me person apo person tjetër mund të jeti i përfshirë për të mbuluar eventualisht atë ngjarje cila ka ndodhur. Unë mund të them se kjo mund shkoj edhe më largë, nga se si që kemi parë, Naim Murseli ka pas një ndikim të jashtëzakonshëm në jetën publike dhe në shoqërinë Kosovë, duke pas një pozitë të rëndësishme në institucionin e Republikës Kosovës dhe duke pas një miqësi të fuqishme me një, mund të them, një afarist të jashtëzakonshëm dhe një person me ndikim të madh, mund të them, në jetën publike në Republikën e Kosovës. Nëse referohemi kësaj dhe nëse referohemi pamjeve që kemi parë për vizitat që ka bërë tani më i dyshuari Naim Murseli në vende të ndryshme të botës dhe me, mund të themi, me personalitetet të ndryshme, mund të themi se... Me ish presidentin, Pacolli. Me gjitha të i ka bërë pash logarit në mbështetjen që i ka dhënë ish presidenti dhe ish zëvendës kryeministri, ministri po të jashtëm të Republikës Kosovës, Bexhet Pacolli, i cili madje e kishte nderuar deri në atë pikë sa që ta merrte prezident në darsmën e vajzës ish presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Mund të themi se ky rast është kompleks edhe për shkak të autoritetit që ka gëzuar Naim Murseli, referu marrëdhënieve që thash ka pasur me njeriun afarist të fuqishëm në Kosovë, Bexhet Pacolli, si dhe një person i cili ka padyshim ndikim të jashtëzakonshëm në jetën publike në Republikën e Kosovës. A ka pasur një reagim deri tani sipas dijenisë tuaj nga ana e Zotit Pacolli? Pra, është një nga bashkëpunëtorët e tij të afërt që akuzohet për porositjen e vrasjes së bashkëshortes së tij. Në fakt, ajo që më ka befasuar së fundmi është një reagim që Zoti Pacolli e ka vendosur në rrjetet sociale, ku ka akuzuar, mund të themi, shoqërinë civile, mediat, gazetartë, analistë, apo edhe publicistë të ndryshme për shkak të përdorimit të emrit të tij, dhe se ka thënë se të njëjtë do të paraqiten para drejtësisë. Unë mendoj që Zoti Pacolli do të ishte nevojshme të kishte një reagim kur është përmendur i përfshiri, dhe më thonë, i dyshim të Naim Murseli për faktin që ato kishin në marrëdhënie të jashtëzakonshme me Zotin Pacolli, dhe jo të kishte reagime për të tentuar që të mbyll, dhe më thonë, debatin në rreth pretendimeve që qytetarët kanë. Neve dim që ky rast ka zgjuar një interesim të jashtëzakonshëm tek publiku, dhe në bazu në këtë neve kemi pasur nevojë që Zoti Pacolli të japë sharimet e tija në lidhje me marrëdhënien që kishte me Naim Murselin, i cili dihet që ka marrë pjesë në takimet jashtëzakonshme, apo mund të themi në lidhje të fuqishme që kishte Zoti Pacolli në gjithë botën. Prandaj neve fillimisht në kujtohet që ka pas një reagim një moment pasi që ndodhi vrasja e Liridona Adema, kishte një reagim të ngushëllues më shumë edhe duke kërkuar, duke bërë thirrje për zbardhje.
por që në fakt pasi që është arrestuar si dyshuar bashkëshorti i Liridonës dhe bashkëpunëtori i ngushtit tijaj nuk ishte një asnjë reagim, me çka për mendimin tim ka lënë që eventualisht të trohen apo të shtohen debatet për diskutuar rreth asaj nëse i njëti kishte nevojë që të heshtë kur botërisht dihet që Naim Morseli ishte një njeri i afërt i tij. Dhe krejt këto pastaj kanë zgjuar edhe kurreshtin e diskutimit rreth eventualisht të dyshimeve që mund të lidhen edhe me ndonjë sekret që mund të ketë edhe ish presidenti Pacoli. Prandaj mund të them që në rast a është kjo zoti Elezi një nga pistat hetimore? Në fakt nuk isha guxuar që të them në gjë të tillë edhe për shkak të dëmtimit që mund t'ia bëjmë hetimeve dhe se siç kemi parë edhe së fundi edhe vet familja e të ndjerës ka kërkuar që të kemi një kujdes rreth informacioneve që kanë të bëjnë sidomos me këto të fundit sekretet që mund të ketë poseduar e ndjera dhe realisht të jemi të sinqertë edhe për faktin që ne mund të kemi informacione shumë më shumë se sa që ndajmë me opinionin, duhet të kemi një kujdes të shtuar nga se mund të krijojmë mundësi personave apo personit të pastë që mund të jetë implikuar në këtë rast për të ndikuar tek dëshmitarët apo për të ndikuar edhe për dëmtuar edhe provat dhe dëshmit të cilat eventualisht nuk janë siguruar akoma nga prokuria dhe një policia. Pra thën kjo, shkak për marrjen e jetës së Liridonës është bërë një sekret që mbante kjo e fundit, e të mos e ndante. Jo vetëm një sekret, ndoshta vetëm një sekret. Unë thash në një emision që kishim së bashku se do thotë në Liridona kishte kërkuar divorc nga bashkëshorti i saj dhe se njëti mund të them ishte kërkuar për më pas ishin tërhequr apo jo? Bashkëshorti kishte kërkuar divorc nga Liridona dhe njëta nuk kishte pranuar duke dashur që ta ruaj lidhjen e tyre dhe se duket që e ka friksuar apo e ka paralajmëruar se në rast se ai do të kërkojë ndarjen nga Liridona e njëta do të bashkëpunoj me autoritetet e zbatimit të ligjit për të ndarë ato sekrete. Dhe tani po shkon në drejtim në fakt dyshimit. Nëse referojmë kësa që u thonë se fundi se Liridona ka bart një sekret për një vajzë të zhdukur, atëherë pyetja është pse u zhduka e vajzë, çfarë sekreti bart, pse është rrezikuar dhe jeta e vajzës tjetër që është shtetasë shqiptare, në fakt e Kosovës dhe me shtetasë pa ashtu edhe suedeze. Referu kësaj, atëherë mund të themi se realisht është diçka e mistershme dhe që ka të bëj me një person apo me një grup që është mbi kapacitetet që ka pas Naim Morseli, e sidomos fakti që Naim Morseli nuk ishte mundësi që të paguaj një vrasje në vlerë të 30.000 euro, sepse njëti nuk ishte mundësi ekonomike të tilla për të aranzhuar një pagesë kaq të madhe për vrasjen e bashkëshortes së tij.